Maradona, nëse nuk ke lojtarë të duhur, asnjë trajner dot, as edhe më të mirë trajner dot, nuk arrin dot rezultatet që priten, pra që të arrin një maksimum. Është shumë e vështirë një gjë e tillë. Trajneri jonë i njohur, Faruk Sejdini, i cili ka qenë dhe një mësë trajneri kombëtar, i cili trajneri Dinamos thotë një shprehje, pra nuk ka të verbër që nuk do sy, pra nuk ka trajner që nuk do lojtar. Ndërkohë që nga ana tjetër do të thënë që edhe lojtarët ndihmojnë trajnerin sepse ka një numër të madh lojtarësh në ekipin tonë. Edhe po tjetë dukin, edhe po tjetë pezullin, edhe dali nga forma, ne kemi një lojtar, merita cilve, pra e gjetjes cilve, ka njësur që me trajnerin më parëshën me Direja, i personalitetit të bollit jesën, dhe vazhdon me trajnerin sotëm Silvinjo. Unë nuk mund të gjykoj nga në teknike trajnerin, sepse unë jam gazetar, jam specialist të bollit i drejt për drejt, të më të bëjmë mirë një ish trajner, një specialist i futbollit, i fushës, por në atë që ne shikojmë, vërej që trajneri është shumë energjik, dhe transmeton energjinë tek skuadra. Ishte e vetmja gjë që i mungon dhe Rejes. Rejes i mungon dhe energjia për shkak të moshës. Dhe diferenca e tij moshë bënte edhe që mos kuptohet si duhet me lojtarët, sepse kuptohet një njeri i 77 vjeçar ka vështirë kuptohet me një 28 vjeçar. Dërkohë që Silvinjo është shumë më i ri, ka qenë ka shumë më të afërt kohë ku ka qenë në fushën e lojës, pra e di çdo të thotë ti je një futbollist, edhe ka